1 janari 2024 është data kur kosovarët do të mund të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Ky qëndrim i përbashkët doli nga takimi i fundit i ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Caktimi një afati u mirëprit nga kosovarët dhe ata duan të besojnë se këtë herë është vendim përfundimtar, por kanë edhe dilema. Duke pa që ka ndodhë herat të kalume, se e kam premtu prapë, në fond nuk është realizu, kështë që është edhe kësaj herë përse që e njëta ka ndodhë. Kemi shumë arsye me dyshue. Mendoj se Evropa shumë ka kalkulu me neve, si nishte shumë i vogël, me pak banorë. Kisha dashë që kësaj herë me qenë e vërtetë dhe definitivisht më smu zgjatë ma tepër ky afat, se mandej po kalon zhgënjime dhe një shkallë ma tej. Dyshime kanë edhe njohësit e zhvillimeve politike edhe pse mirëpresin këtë hap të rëndësishëm të këtij procesi. Fatkeqësisht një proces që nuk do duhet ndërlidhej me dialogun është ndërlidhur. Pra, po shihet që edhe ky viti 2024, pra domethënë për një vit, afati në një lloj ta themi kërcënimi që po na bën BE-ja. Çështja e vizave tashmë është politike. Nuk ka të bëjë asgjë me çështje standardeve apo kritereve profesionale. Dhe rrjedhimisht, progresi në dialog ose regresi mund ketë efekt edhe gjatë fazës së ardhshme në suspendimin e procesit e liberalizimit të vizave. Analisti Gazmir Raci jep arsyet për këto dilema. Heqja e çështjes javën e kaluar dhe ndërlidhja me dialogun mund bën me kuptu që kjo është çështje politike, dhe se çdo gjë që ndodhë në kuadrë të dialogut vitin e arshëm, mund këtë implikime edhe në procesin e vizave. Nga ana tjetër, këtë vendime ka mirëpritur Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, por që nuk e ka ndërlidhur atë me dialogun. Ky vendim është një edhe konfirmimi për kushtimit ton për sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit, forcimin e kontrollit kufitar dhe menaxhimin e migrimit. Kosova aktualisht është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor, ku qytetarët e të cilit nuk mund të lëvizin lirshëm në këtë zonë.